Mirëmbrëma. Partia Demokratike e Kosovës ndodhet në një prej momenteve më të jo të favorshme të saj. Pas një dekade në pushtet, siguri ka humbur çdo mundësi për të krijuar një rrëfim të ri, sepse do duhej edhe më tej të ishte pjesë e pushtetit. Me proces të brendshëm zhvillohen në cilin po riciklohen figurat e njëjta prej themelimit e deri më sot. Dhe mbi gjitha, pjesë e një qeverie, po pa ndonjë ndikim substancial në vendimarrje. Kjo është tema që do diskutohet sonte. Tëftuar kam Recep Hotin, antar i kryesisë së PDK-s dhe gazetarët Berat Buzhola dhe Parim Olluri. Mirëmbrëma, zoti Hoti, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Fillimisht, a është kaq e jo favorshme situata në PDK siç po përshkruajnë gazetarët edhe në gjykimin tuaj? Në fakt, nga hyrja që ju duhet, ka që pjesë të vërtetë ata saj, që Partia Demokratike, pavarësisht që është në procesin zgjedhor, është në një rrugëtim të vështirë, të rikthimit të saj, dhe mendoj se nga ajo që jemi mësuar të dim për Partisë Demokratike, se një parti e cila ka luajtur rolin e saj dominant në nivelin e Ballkanit Perëndimor, në kuptimin e stabilitetit, në kuptimin e aspekteve tjera të zhvillimeve, ajo ka një kohë që ka një kohë që nuk ndodhen në pozicionet e saj më të mira të mundshme, dhe mendoj se ka kohë që Partia Demokratike, edhe përmes këtij procesi zgjedhor, pavarësisht nga fakti i riciklimeve apo i ardhjeve të reja, mendoj se ne duhet i rikthehemi fuqishëm vetvetes dhe përfundimisht na nevojitet një zgjidhje më. Që kupton një kthy vetvetes, përpos kësaj që po ndodh, në fakt që vetvetes po i kthehen, për shkak se edhe degë po i kthehen të njëjtë njerëz që kanë qenë po në ato degë si kryetor degës ose kryetor komunash që nga pas lufta. Në fakt në politikë Leonard gjërat matën me atë që ka farti arrin. Në dhe në përëndim ka personalitet që rrinë me ka 20-30 vjetë në politikë. Me ka 30 vjetë, 40 vjetë, 20 vjetë. Nuk është aty, mendoj unë, esencialisht problemi të ndrimi, ose të mos ndrimi i figurave. Unë mendoj se esencialisht është ajo që farti realisht bënë në politikë, që farti jo ofronë Partisë Demokratike, që farë Partia Demokratike jo ofronë realisht proceseve ligjore dhe kushtetuese për cilat ajo merr përgjegjësi dhe i kryen ato detyra. Unë mendoj se pavarësisht se mund të ketë në këtë drejtim, mendoj se Partia Demokratike duhet i rikthehet vetvetes në konceptimin e saj filozofik drejt përcaktimit të rrugtimit të saj në prioritetet e saj për të përballur realisht dhe seriozisht me vlera, në radhë të parë, me një sistem të konsoliduar, me avancimin dhe me punën e madhe të një demokracie të brendshme, me rritjen e partneritetit, veç mas Partia Demokratike ka nevojë me fuqizimin e leadershipit të saj, mënyrë të skajshme do të thoja, dhe të komunikoj me pushtetet e ndara aty ku ajo përfarsohet në mënyrë të demokratike, qoftë në parlament, qoftë në pushtetin lokal, qoftë në pushtetin qendror, ta rikthej vetveten duke i ofruar agjendat dhe krye agjendat të cilat realisht edhe e krijojnë një shërbim ndaj qytetarit. Në këtë drejtim mendoj se ka shumë hapësirë për të bërë dhe mendoj dhe pres personalisht që Partia Demokratike duhet bëjë një zgjim të madh. Okej. Berat, do të parim, në fakt çysh ishin ju sot PDK-n? Pra, në çfarë gjendje është PDK-ja sot pas 10 vitesh në pushtet? Zakonisht njerëz 10 vite. Po dhe subjektet e kanë dëshirë me nënvizu diçka që ju mungon. Pra, gjitha këto titujt edhe sloganët, dekada e re, misioni ri, pra fakti që kjo cilësori e re dhe i ri nënkupton që ata po duhen me nënvizu diçka që s'është e re dhe as nuk është dekada e re, as nuk është misioni i ri. Pra ti ato që të mungojnë i nënvizon fuqishëm. Edhe këta nuk po heqin dorë për i kësaj. Biologikisht është e pa mundën ti me rilind kur ti je. Pra këta po duhen me rilind është jo reale, pra është jo biologike, me ndodhë diçka, një rikthim, kur ti je aty. Pra, këta pëthojnë, për 2007 është bështet Partia Demokratike e Kosovës. Shka që e slogani, beso fitën 2004, ku ishtë të bindëm që nuk do të fitojnë. Absolutisht. Jo pëse është, une e qmëj prezencën e regjës këtu, i cili ka qenë
Kjo gjenerot are e për dëkes, pro Blerondi, Uroni, Abeli, e këta, këta janë shumë ma anakronik se sa ka qenë gjenerota e për dëkes e para pushtetit, pro viteve 2000. Regja edhe bashk me ata tjerë që kanë përnu në atë ko, një me kanë zirë media, kanë kryu opinion, e kanë fortifiku, e kanë ushqy atë elektoratin e për dëkes, edhe është rritë atë sa ka mujtë mu rritë, pra në rëthona që pas ta ndomja e dëkes e bonit vetën. Po këta tash, këta janë shumë ma, si më tonë, këta janë, kanë ngellë në vitë, moshën mund me posë matre se regja, po këta kanë ngellë shumë mropa, pra kanë ngellë nuk pëdin edhe mënyra se si silën dhe i liderit, në këtë rrasë dhe i Zotit Kadri Veseli, është që të më themi është qesharake, pra është totalisht në kundërshtim me moshën e tëne. E i ndikun vishë për i kësoj të fundit fakt që ndodhi? Ja, Zoti Veseli ka një gravitacion të fort politik, edhe me gjas peka atë dëshirën e vetë që me kryu mendimi ti ose kulti ti me dominu mëra në partisë. Edhe e kalumja ti për një personi enigmatik edhe gjitha këtu, i ka bo një rrëth në gush, pra jo shumë, se Zoti Veseli o ka atëkur partinë, pra është ka sa ma shumë që pe forcën vetën mëra në partisë, aq ma dvogël ka me bo partinë. Pra mundet me ngurcu, me betonu të 10-15% shi, mirë po nuk po arrin me integru Zotit Thaqi, për dalim për Zotit Veseli, nuk përdu mi glorifiku Zotin Thaqi, po qka ka po Zotit Thaqi në sekretari partijës, po sa qërështë kërë fitën të zgjedhjet, edhe kërë vazhdën të matutje në atë ekspanzionin e tina për komuna, pra kërë dilë të Zotit Thaqi jashtë PDK-s, të esheje me shkëndën Prizren, me njerës është një civile, me ato, me ato. Që ka ndodhë në fakt vitet pas njësër humbjës Zotit Thaqi, kur a i vendos me hapë partijë në 2007. Po jo, a i fitoj zgjedhjet në 2007, i fitoj zgjedhjet... Zotit Thaqi e ka pas njëtën qasje, pri mas luftët dhe në 2007. Po, kur mori pushtetin 2007, 2010, 2014 në zgjedhje, kërkant partijës gati nuk jashike, solo aksion shkënte, apo din, dënte, e dinte e një gjatë, që elektoratin e vetë PDK-s a e ka, pra PDK-s a e ka një 150.000 vota, 160.000 vota, një ka rrigë me qitë që aty të PDK-s që shkru në PDK-s, që aty i merti, po a ki zgjuarësi me zgjenu partin për te qasojnë. Ta Zoti Thaqi, ndështë adhe përshka këte sondajëve që bashin në atë ku, këqyrte me marë audiencat reja, e audiencat reja tisë mundësh me marë me njerës të PDK-s. Pra a e kryon të një entitet tjetër personal, nda mazë për PDK-s. Pra, mesajji ti, ose në teksti ti, o kanë kë. Jep një sto vota që i keni për PDK-n përshka këtë selis, edhe tash a i dilte një hap largë për selis, edhe mbledhë të vota, thështë tash sa për dënimi mjëdonë veç mu, nda mazë për partisë, nda mazë për subjektit. Edhe arrinë të mi marë dhe aty një 20-30.000, 40.000, vërësisht për zgjedhë, vërësisht për situatë, ndër vite. Zoti Veseli o ka dënë mi siguru që to që i kotë partisë. Pra një 150-160.000 vota, a i mundet edhe mi marë. Mirë, por nuk pëshohën e se qyshaj për dënë me zënu për te i kësaj. I ka votat e njerëzve, pra është qërë kush është forcu në kohën e Zoti Veseli. Hajdar Beqaj, pra është, si më thonë, arma ati ma e ma dhe publike, më thonë Hajdar Beqaj, edhe qita tre veta, Uroni, Abelardi, edhe Abelardi, Uroni edhe Blerondi. Pra nuk pëshohëm diqka për te i kësaj. Pastaj, përveç këtë në, ne sigurisht nështë dhe diskutojme me gjatë emisionit, o ka polarizën partin, pra për hertë parë mëna PDK-s ki rrahje në përdubime zëdhore. PDK-n nuk e ka lejur. Kënemi diskutu dhe këto, parem, qështë është asët PDK-n? Në fakt, mu më asocion shumë dekoda re PDK-s me qeverinë e Romës, përshka një arsye shumë thjeshtë. E shë qeverinë e Romës që po përpichet në përmjet ftyrave të reja, Ministrave të rritë Kosovës me e përfacu një imazh të mirë në përmjet Gencakajt dhe Besa Shahinit, e nënën tjetër njerës të afer të Romës janë pekresht prënarë të plantacionit drogës që silën lërë shumë në për Tiran. Kemë paradokset të zomë në Tiran, ta një më vanin dhe lidhim me paradokset mërëna për të kësë, kur kemë rastë që Cakaj ju heqë targa diplomatike Rajnë Pacollit e Samir Manës, për me t'inglu minë publik që Samir Manu pësëllmohet për i qeverisë Roma, e në prapa s'kenë Samir Manën këmbim të mungesës të orgave, fitën edhe një koncesion ose dhe një biznes s'kajshmeresht të manë Shqipni. Këta e lidhi me faktin që për dykër, po përpichet që deko dare mu përfacu për Abelard Tahiri, Dhorata Hoxhës, Urani Ismailit, që janë ftyrat e rejat për dykës, ndërsa në prapa s'kenë jeshtë e afert dhe kryesor të partijës në pishome në zgjedhët e mbranqme, janë Gjavit Halitja, Dem Grabovci, Fatmir Gjelilje, po më dhe dje
një video që publikoj Naim Bozaj, ku treshja shkon dhe je përkrohje zotin Bozajt për kryetorë partijse. Kemi tanë kohën këtu figurat përfshime në konfliktet mes degve. Kemi Gjavit Halitin është përfshin në rohen mes aktivizmin fej, për shkak që i përfshin kuptimin që simpatizantet tina për shkak se koni luft mes është prapasin se simpatizantet tina po përplosin me të Grabovc. Tanë kemi pas një stok rostin kur zyrtaresht e ka konfirmu njoni prej aktivizve, thot që pas përplasës që e kanë posë për me bënë kryetarë djallin e njënit prej ishantarëve të kryesis, Bedri Sadikajt, thotë na kemi kërku prej kryetarit Veseli dhe Adem Grabovci që mu qëtësu gjakrat. A përten të ashtë shkruet pytja kush është Adem Grabovci që do të mi qëtësu gjakrat një stëg. A i realisht është në dek të pejës. Problemin e kemë që këta janë fuqia përfatsuse e papaskene partijisë. Pro, ju po besoni që fuqia reale në PDK ju takojnë prap 10 njërës që kanë qenë... Prap se prap është garda vjetër që e ka fuqinë. Është Fatmir Gjelili që jetë në për shtetit dikujna. Është një shantari shikut e cili ka qenë drejtër kundër krimit organizun, edhe pse imazhi shikut është që ka qenë vetë organizat që është marrë me krimin organizun, me haraqë dhe me rishvete dhe kema dhe mgrabosin dhe Gjavit Halitin. Ta i kemë nëse cilën degë, me pej, me drënas, me istak. Shkojmë të zonë në rastin e Gjilanit, batë kryetar dege, dikush që ka qenë në dekadën e vjetër, për një dekadë ka qenë kryetar dege, kryetar i Gjilanit, dhe sërish rikëthejë. Dhe më thonë, kush dekada rejë në Gjilan, ku janë njerëzit si Urani, Abelardi dhe Rata, kur batë sërish Qemali Mustafa, së në Malisheve kemë rastin e batë kryetar dege i Snikilaj, që nuk përfatësën kur gjatë dekadës të rejë, përshka këshë ka që njëri edhe i dëshim për afera korruptive, ka humbë dy herëzje edhe në duket, ka që edhe i përfshirë në rastet të ndërhyrjes si pajtus, në rastet të krimeve të pas luftës, rastit cendes, këtë kujtohet, ka shku si emisari thaqet për me i pajtu, që mës me procedu thaqin në gjëkatë speciale dhe në gjëkatët e Kosovës për vrasjet. Tash, që kjo është për dykëja e vërtet që në televizione, përfasohet për figurat që nuk kanë fëqi. Dhe më thonë, këta një është të figurat të rejat për dykës nuk mujnë me shku, mi thonë asë Naim Bozajt, asë Ladrovë që të ki përkrahen e partijës. Shkujnë krejt figura që për mu janë thujnë za ta prënarë të plantacionet drogës të qeverisë Rama. Ati, Odi? Përfundimisht, Karl, ku ashe Partia Demokratike të ndëzhej fëqishën kritike në para. Dhe më thonë, nuk pak përndryshë një gjukim për pej zyrtarëve tjertë të PDK-së, në basa dhe ju kini vrejtjen në ato se që përndodhë mëra në partisë? Është natyrshme, sëpse të qëndrojshën e një kod gjatë në pushtetë edhe po ishtë po që se jenë 1000% i mirë pushtetit konsumë. A kini përgjësi edhe ju personalisht duke qenë pjesë e organeve të partisë, pra... Mos e diskutur. Për shkak situatës që është PDK-ja, pra që edhe ju përpajtoni që ko hapsirë për me bo ma te për mërana për dëkës? Nese, të jenë dy pytje e para, naturishtin të i vetën përgjegjes, edhe për dytën pytje për bajtona që ka hapsirë, jëtën që ka hapsirë. Për fundimisht, Partia Demokratike, pavarësi që analiza e Beratit edhe parimit mund të mos jetë 100% e sakë për mëndimin tim, ajo në shumë drejtime e godetë realisht thelpin disa prej problemeve që Partia Demokratike i ka realisht. Cilat jenë ato problemet, pro si mas jush? Partia Demokratike përfundimisht duhet i rikthehet vlerës. Që nuk kupton me vlerë? Nuk kupton që ne nuk mund të ndërtojmë Partinë Demokratike duke i stimuluar vazhdimisht njerëzit që realisht kanë marrë për Partisë Demokratike edhe tituj, edhe kapital, edhe post, edhe gjera tjera. Partia Demokratike është lodhë. A i një njëri për tërë? është lodhë. Jo, në mendoj që, jo të më qasë një më njëri për ty, në mendoj që jënë realisht njëri prej koncepteve të filozofisë e partijës demokratike, e cila realisht e ruan, ashtë sa është të mundshme, së pari. Një proces demokratiki cili ka nevoj të avancër shumë, brenda partijës demokratike, vlerën, dhe mbrenda asaj, në qofë se une ka marrë një detyre, një përgjësi, qofë si zavendës që, e para, qofë si deputet që kam qenë disa muaj, qofë si zavendëse minister, unë mendoj se gjithë kush e din punën që e kam vërë mirë ose keq, ajo është aty. Momentalisht kam një detyrë tjetër, gjithashtu puna im është aty, qofë se e personalizojnë.
Por nuk besoj që kjo ka në pesh. Por desha mjë përgjish konkretisht që të mos mbetën borgjë në atë që e pyetët. Por në ndoj se Partia Demokratike përfundimisht duhet, në qofë se dëshiron të aketë një rizim të madhë. Ajo duhet e para të adegjoj me vëmbendi kritikën. Shumisa që ka vë tha, pavarësisht që neve, pavarësisht që gjërat jonë në kuptimin edhe hipotetik, në kuptimin asaj të së keqës, kur themi, sepse gjërat nuk mund të janë të këqia ose të mira pa i vërtetuar një verdikt, që ardo qofta e një institucioni, atërë mund themi se Partia Demokratike ka nevoj për kritikën e fuqishme. Ta dëgjoj, ta përpunoj, ta analizoj, të mblidhët në vetë vete. Partia Demokratike ka nevoj të ta sheh në vetë vete edhe pjesën e re e cila s'po ka do të hapsi. Partia Demokratike nuk mund të merë njerëz të ri, të cilët realisht nuk kanë dëshmuar se kanë ndonjë vlerë. E reja duhet të vishet me një vizion, me një imazh, me një energji, me një diçka që ti mund më premton. Unë jam një djarë, një student, një vajzë që kam kry shkollën, dhe unë ditë për i këtë, dhe mund të amasi. Në ke fillon për figurat sot që jenë përfajsuset PDK-s edhe në qeveri edhe në parti? Partia Demokratike nga viti 2014 ka këtë problem substancial, edhe kadrive se eri mendoj që ka shanse në fundit. Edhe ngutja për ta shpallë kadriun, e kriministra ishte kulmi naivitetit. Ti nuk mund të shpallësh njëri kriministri i cili s'është zgjedhur në kontar partije. Ti paraprakisht po dëshmon që e ketë kontrolluar gjithçka. Ti s'mund ta shpallësh atë. Prit njëri, a do të bëhet njëri kryetar? Mund mos konkurrojë kadriu për kryetar partije. E para, e dyta, Partia Demokratike është në një mandat kushtetues me në pushtet. Në dhe shtiti thosh kadrive se e sot, ku i ke dhe 2 vjetë gjysë pushtet kriministri në ordhi, më fali. Jënë deklarime jo të papërgjeshme, po jënë deklarime që praktikisht e minojnë votën e Partisë Demokratike, e minojnë atë pjesë të Partisë Demokratike e cila ka ndërtuar me gjitha stabilitetin, nuk ka procesën, me gjithë dupsi që Partia Demokratike ka, nuk ka procesën, këtë vend që nuk është ngritur për mes Partisë Demokratike. Asnja. Madje, edhe taksa e fundit që është argumenti më fuqishëm që realisht është duke e mbushur me vota një parti tjetër, është produkti joni dhe ne prej mosë pajpaftësis për ta menagjuar, i den ton, neve në këtë si bumëran dhe ajmë rritë, dhe në politikë, kjo ka efekte. Dhe ne dalim me qëndrime, të si atë realisht nuk jënë Partisë Demokratike, se Partia Demokratike kur s'ka dalim e thonë që do të heqim taksën. Problemi është se në Partinë Demokratike, pajtona me Zotin Kuqi, flasin njerës që janë pak e histë Partisë Demokratike. Dhe ky është një problem shumë serios, natyrisht pjesa që thuash me avancuar e mbrënda Partisë Demokratike dhe cila ka mundësi të arruaj edhe pjesën e më të re, sëpse kushtimisht themi një kuadr që ka një përvojnë Partinë Demokratike dhe vlera nuk ka pse friksohet nga një kuadr që është mirë. E kundër të është. A i mund të përfitoj nga të rinjët, sepse mund të bëhen shumë gjëra më të avancuara që a i tjeti pjekur për të bërë punë të më dha. Por ne nuk mund të vazhdojmë thjesht me antivlerën dhe antisistemin brenda një partije, e cilë a i shpallë kryeministër Kadrive Seli Nardhje, ndërko që a i s'ka fituar ndër si kryetar partije. Ne jemi lodhur të ndëgjojmë njerëz në pushtet të cilët e lund rolin në krye prokurorit, të gjukatësit, merve fletë gjera, pavarësisht është me dedikaset saktumë. Partia Demokratike ka vlera shumë të fuqishme se kaqë. Ne nuk mundemi njerëzit të cilat i kanë marë notat në për tryeza, t'i ngrisim në nivele vazhdimisht në mund të kemi një preashtim ose dy, për në qovë se t'i e bën ato berat i analizë shqyëshu. Këto e njera që dukën, nuk mund t'i fusësh në thesë. Kushdo që du të vijë në kryet Partisë Demokratike, nuk mund të i fusisht i në theshen me njerës të pa ditur të ri, të cilet realisht, ose i kanë marë notat nga arkivet e universitetet që i kanë ndjek pastaj, ose nga aspekt e tjera, dhe të dëshërën me të menagjur. Këtë po mendoni, ku fleti për këta tri? Më falë, nuk du të në dy mendimin tim për të bisedu për disa emra konkret. Se qëllimi im nuk është aty. Qëllimi im nuk është për një emra konkret. Qëllimi im dhe investimi im në Parti Demokratike ka qenë të Partia Demokratike dhe është të Partia Demokratike që ka pas një vizion mbi Balkanin përëndimor, mbi qështet të hapura, mbi investimet në nivel miliard që, në qëfë se ka pas këshpërdrime, ne kemi organet të gjykatësa, le të abojnë punën e tyre. Partia Demokratike cila ka kryu partneritetet të jashtëzakonshme,
Partia Demokratike që kam që është partia e parë që ka hap prioritetin në raport me shoqërinë civile, me mediat, me gjithë tjera. Mas pari Partia Demokratike është ajo që ka mësuar nga gabimet e veta. Ne e dim kush ishte Hashim Thaçi 2004-2005 edhe kush ishte Hashim Thaçi 2006-2007-2008. Po mos të bën Hashimi një ndryshim të tillë, Partia Demokratike nuk do të kishte sukseset. Nuk është efekti që Partia Demokratike shtoi shumë vota, por Partia Demokratike e shtoi besimin dhe partneritetet të njerëzit. Dhe ka pasur partia... arsye të tjera, pse ka fituar PDK-ja, pra jo vetëm këto të transformimit. Natyrisht, natyrisht. E partneriteti, edhe... pra sepse deri në vitin 2007 kërkush dënte me bë partneritet me Partinë Demokratike. Ishte fjalë, domethënë, dhe ke Ibrahim Rugova se ti e po zbutja retorikës, zbutja zbutja gjuhës. Zbutja transformimi edhe fizik i Zotit Thaçit, përveç tjera. Unë do të thoja, ngritja e Zotit Thaçit në procese të cilat ati i garantuan sukseset që ai për dy mandate ju priu si kryeministër. Por, në qofë se ti nuk merë vazhdimisht rrëdhë vetës njështë të Zotë, ai do të gjindët në idenë se si realisht po ndodhët aktualisht i president me një pozicion aspak të lakmushëm dhe një pozicion që ndoshta ndoshta është shumë për përqardje, por është një qeshte për cilën jo, po flasim për ndërtimin e vlerave, për këtë çështje. Ne jemi ndodhur në Partinë Demokratike, gjithë kemi interesat tona, por megjithëse duhet të ndërtojmë diçka për brezin e ardhshëm. Se ne jetojmë në Kosovë, ne kemi familjet tona në Kosovë, edhe natyrisht ti je në Partinë Demokratike, por duhet të kryesh edhe obligimet dhe detyrat të shtëpisë, që ishte ajo slogani kaq i thjeshtë. Nuk mund ti të bësh ministër dhe mos dhe të rish vazhdimisht me menaxhu disa tendera, më fal, ti duhet të jesh kreativ aty. Punët të cilat bërë në Facebook, ato e bënë administrata, edhe pa ministra. Ti du të ufrojsh projektin ton strategjik dhe qëfar ti ufrojnë realisht për brezat, për generatat dhe ku është kreativitet të jotë. Që ta aktual që janë nuk është që janë të punu? Në këtë po mendojnë, në falë, përparim kjo përdërgon rezultatë. Po merën me të ndera, jo, spedicilja, beqaj, jo. Adrota, nuk kemi prirë, unë thash, nuk kemi prirë të flasim me emra, se unë vërtet nuk kom argumente për këto që ju përthoni, edhe nuk e di, por unë mund të adini gjë tjetër. Në qovë se unë merëm vazhdimisht me një promovim edhe prej një shirit, edhe në qovë se unë merëm vazhdimisht me një qëndrim Facebook, edhe mendoj se voj politik, unë mendoj se kymi vjeqar nuk i dëron të politika mu. Por që partia komunësinë dhe mishkaku shta ministra që merën me Facebook edhe me kundera, në partinë demokratike egzistojnë tri, atë nuk e di asumë. Realisht, nuk e di unë në mëjme pas për një personal. Po të shëllën për besim beqë. Jo, nuk e di. Unë nuk e di vërtet se zdu me bisedu me emra dhe nuk... Se pastaj e heqen... Besim beqë nuk është qëshirin, për dhe kë. Por, unë mendoj se... Do shto për të për tërdera. Partia Demokratike ka tri shtylla kryesore që e mbajnë vetë vetën. Dy të dopta që nuk i në të mëjnë farë dhe njëtë mirë. Partia Demokratike bëhet nga për dhe këja, Partia Demokratike përbëhet nga ata që e kanë pushtuar PDK-n dhe nga klientela. Ne kemi tri struktura mbrenda Partisë Demokratike. Në një formë, ose në një formë tjetër, edhe partit tjera mund t'i kenë kështu. Por, në qovë se thelbi mbetet në dy të parat, ti si parti e humë perspektive. Askush nuk i kanë dalu, kryetarit aktual të Partisë Demokratike, asë edhe një vendim të vetëm, që ajë të arri qëllimet matë mirat mundshme për Partinë Demokratike. Partia Demokratike e ka pas edhe veshin, edhe durimin e nevojshëm që të ecin njerëzit për para. Por ne nuk mund të ecin për para në qofë se nuk e ofrojmë e para, frimin e re. Në votat partia, në qofë se nuk e ofrojmë një politikë dhe një sistem që mësë pari mbledhin votat e Partisë Demokratike, për qenë parti e fuqishme, pajtona ma të konstatimin e juaj sa ato vota që ju i përmendët, paka shumë, Partia Demokratike edhe pa bërë politikë mund t'i merë. Atë në regullë jemi, në qovë se është kështu, s'kemi nevojt për mëzgjetje. Por, në qovë se Partia Demokratike duhet të bëjë një hama të evrë se ka, që e para, Partia Demokratike duhet të mbledhë votat e veta të Partisë Demokratike. Një. Partia Demokratike duhet të mbledhë votat e veta që janë në nismë. Partia Demokratike duhet të mbledhë votat e veta që e kanë AK. Partia Demokratike duhet të mbledhë votat e veta që kanë LDK. Partia Demokratike duhet të mbledhë votat e veta që kanë Vendosje. Partia Demokratike duhet të mbledhë votat e veta në PSD. Në qovë se ne do të ta konsolidojmë të gjithë së bashku një leadership i cili realisht të regon një koncept qartë, pajtojmë edhe me i konstatimin e Beratit. Ne mund qesim slogane, sa të dush, ere kjo, super ere kjo, si perane, që atë dush diamant, këtë në regull,
Po unë duhet të analizoj në një faqë ose dy qa është dekada e re. Qa në kupton ti me dekada e re? Partia Demokratike, ne duhet kemi vesh të ndëgjojmë këto procese. Dhe nuk guxojmë ne të luajmë ende mahime gjërat e tila në procese. Për ndryshe, unë mendoj se ne do të dështojmë. Nuk kam vrejtur asni tendencë të leadershipit klasik të Partisë Demokratike që amohoj edhe këty në trive që ata tesin përpara. Por në qovë sa ata duon të angren partinë ashtu si që janë duke angren, dhe ta vazhdojnë. Berat, pra, Zoti Hoti më thot, tri për ishe problematik në fakt, ta tri që jenë tha që po ngrën. Jo, klienterën për shosje problematikë të rritë. Po, dhe Zoti Hoti ka drejtë, e njeh mirë, si më thonë, kur kush ndoshta ma mirë nuk e nxjet edhe teorikisht, edhe praktikisht për dekën se Zoti Hoti është mëti, me një fazin akon bashk, ma ne ju në jëmë dolë ma herët, edhe është interesant njën dhe gjuhë dhe analizën për këtë segment. Për dekëja, ndër vite, këqëre, 2-13 vjetë e më pushtet, kuptohet që si cili subjekt politik fillon e kallëzët. Pra të partë edhe ma pakurizorët janë ata, ta zonë Zoti Beqaj, të tjerët, Ministri Beqaj, që është, nesër më dollë Zoti Beqaj për PDK-s, mas një vit e harrojë që u konë PDK, sepse ajë në faktë së konë PDK. Pra ajë është konë, e ka zhvatë PDK-n, edhe pastaj, kërkush se identifikonë Zotin Besim Beqaj me PDK-n. Pra mundë me identifiku me abuzimit... Këpësë është ajë aty, ose si ka shkuaj aty? Pa, ajë ka shkuaj aty, po mënej, pëse ka shkuaj aty, kanë shku plëtë, se jove Zotit Beqaj, mështë him në hakë Zotit Beqaj. Pra është kjo, si më thonë, kjo shpura e njerëzve që shkojnë pas pushtetit edhe pas tenderave dhe pas abuzimit me të. Mirë pa, ajë që ka deshta me thonë është, të këthejme veç edhe të një segment, lë. Zoti Kadri Veseli, edhe pak të rahja dhe të këto përqamjet, Zoti Kadri Veseli ka qenë shumë i mirë për partinë, nësë po thamë që o konë shumë i mirë për Kosovën, pro ka qenë shumë i mirë kërë ishte i dyti për dëkes. Zoti tha që ka qenë një farë figure unifikuse, sepse nuk ka udhëhe, Zoti tha që me segmentet ndame, duke pas udhëhe Zoti Kadri Veseli me një organizatë si Shiko, tash se cilin veprem që po e banë në përdegë caktume, po keq kuptohet pëj mainstream, pëj kësoj pjesës normalet për dëkes, pëj thojnë ti e ka i favorizën njërës tu, pra këtë nën grupin, sektin mërëna për dëkes, si që Shiko. Kjo o ka përqanë partin në shumë segmente. Ta është po alizën i lajmë, bagjalohën e ti i kanë shkarku pëj për dëjeve, se logarete. Pra një person, pas ka qenë degët për dëkes në për dëjeve, bagjalohën në Zotit Këtëri Veseli, ja kanë shkarku dega. Pra ta është logarete, kjo është shumë i fort, kështu duket shumë i fort në aparencë, edhe të thirë ty në telefonës e thira tjetërin edhe e ka kështu, apo din, imajin e njeriu që edhe kërsnën edhe bank të gjana, ta shkarkojnë bagjanakon, se nuk o kuha mod 99-ës, 2000-ës, që njerës mu friksu për i teje. Pra, o ka i delë situata për kontrolit. Sa ka qenë Zoti Thaqi, Zoti Thaqi ka pos potencial me majtë bashk Remin edhe Latën, ka pos potencial me majtë bashk ku me ditë kanë, apo din, se përdojtë edhe intriga, gënjeshtë, atë gjitha këto që janë të leju me mëra nafisit. Edhe që në këtë këto i kanë dimu Zoti Veseli, si i dyti. Po, i kanë dimu si i dyti. E Zoti Veseli, problemi, dikush ma tha dje një thonje, jash zakonisht mirë, zdikush ma tha, e di në fakt, kush ma tha, po si pjasit të jamnin, në parti kër zedhë është kryetar, o shumë e rëndësishme kush është i dyti partis. Pro është te për rëndësishme. E i dyti partis, nëse është serveli yti, atëherë ti ski parti mo. Pra, në këtë rast, Zoti Veseli nuk ka dytin e partisë. Njëreju në dyt, i cili nuk është aty për një nënshkru, po është aty për mja kry disa punë. Pra, mja kry disa punë me majtë në kontrolë. Në vërhojën e ko? Ja, se di, se di, se di kush është, realisht nuk di. Sepse kësa ishte Zoti Thaqi, njëherë ka qenë Zoti Limaja, Zoti Jakub Krasniqia, kanë qenë personalitetet që kanë posë egot vetë. Pra, nuk kanë qenë aty të, si me thonë, të përzjedhën të kryetarit. Se cili pëjtune e ka meritu sepse e ka pas një bazë të votave, ka pas një histori personale. Zoti Veseli nuk ka njerit dytë. Zoti Veseli nuk ka ka din komidol si të oda për kontrolit edhe qështu me një farnon shalon se që e ka pas taj se është një intervjisë që e pas të batu një fantastike mja pa intervjisët e dina. A i furë thush që të partijo ka shkon, si me thonë, rëziku i PDK-s, a di cili është. Se si ku shkon të në opozit në 2017 në kërë ishtë në zgjedhjet, ishte për forca kryesore opozitare. Kur të shkon tash në pozit, ka rëzik më konë forca 4, pra ti s'ki më konë mas forca
kryesore, pra ti s'ke më konë mesin e dy forcave. Zotë ti... Veseli, në fakt, po kundërshton të fuqishëm edhe njërës të ti, se sështë situata ka që keqe. Pra... U, sa të kësi gjona shi komponën a për ajon, pa shambuj, ku ti vazhdimisht të ushë që sështë, dhe i kur dirës që je, apë dhe nuk është, na, nuk ina, i ka, Kosova i ka dy parti opozitare të furta, LDK-n dhe Vetëvendosjen, që sot janë të dyja të manalci PDK-n sondazhe. Që të mështem e përmeni Rejgja pak, partneri tjetër qeveritar i PDK-s, a ke ka rritje për shkak të konsistencës, ndoshta është e vërtet ajo që ka thonë, zëti thoqe që taksin e përpozoj Enver Hoxha dhe Kadri Veseli, po qatë shpesh e kanë më hua taks, si më thonë saher ju ka thonë mundësia, saher ju në ardhë Amerikantë këtu, ju në ardhë dy këshiltarë të John Bolton, këta ju ndolë dhe i kanë thonë na, për dojna me pezullu taksin, këni qëndrim zyrtarë të zëti Veseli për pezullim taksis. Ka pos intervista, qëndrime, e manej tash kërë, adin, për vest tjerë që nga dalin edhe komik, pra pasi që i banë gjitha këtu, kthehesh mas një tre muje dhe thush, kush nga s'kena lyp kur, thush që s'ka memoria, thush që s'ka media, thush që s'ka artikuj, thush që s'ka televizione, apëtin se t'i shkon shekulli i 4-15, kur t'i s'omet as një gjurëm, po më dalë tashë në më thonë, na toksa ju, në cëla toksa ju, po sa për ty ke isha në lu 500 herë, për të isha të, e kësha në lu 3 herë në ditë, në mëngjes, në gjys ditës edhe në mbrëmje. Pra, partia është konsistencë, një parti që s'ka konsistencë, që nuk ka seriozitet, është e destinume më shku drejt shka përderdhës e drejt shturjes, për dhe kënë i mungën konsistenca. Në të kalumen, një me i kanë hubë zjedhe 2000-2007, po e në konë, si më thonë, si ushtri jo konë për dhe kënë, a përdin, fushat kanë bo, kanë linqu, a përdin, i kanë bo krejtë. Mja e këtë si. Po dhe ushtri jo konë, jo si ushtri. Edhe ajo, ja ka rujta trupin elektoral. Mo nuk e kanë këta, nuk e kanë këtë uniformitet. Logarit e bre, në 2018, në 2019, në cila e na, djemë të ri që i kanë 40 vjeqë, flasin për spiojë dhe traktarë. Pa kjo është, abdin, kjo veç që i shura shka këtën, me të pason 2000 të një me, e ka mobilizu se as taktikisht nuk është e mirë, se më konë të i përdojë për qëllime... Fakt as në 2000 të nuk ju ka... Ka pos efekt. Nuk ka lezë për shak se për kundë e fushatës agresive nda Ibrahim Rugova, sa i fitoj binëshëm zhjë. Amo, po, e kanë, si më thonë... Nuk e që ju lezi kjo propagandë as... Amo, e kanë qatë bazën e vetë elektorale, që ta 27%, i kanë mobilizu, e kanë majtë vazhdimisht. Tash me po, si më thonë, një fëmijë aty, i cili nuk e mon men vitet të 90-ta, të akuzu tjetrin, të je spion, të je traktar, të je ashtu, kjo nuk zgjën ma emocione, kjo zgjën qeshura. Pra PDK o ka shkon, si më thonë, o ka gjun dy sytë mshelën, edhe të mënu me rrok shajnë, nuk mundesh me rrok shajnë me dy sytë mshelën. Këta i kanë sytë, nuk shohin ma, me një revolë ndorë, her poshtë, her naltë, pa nëj target. Fakt, kjo fushata u bo e vazhdushme për akuzat ndaj UDB, spion, si të mos me gazetarë, në fakt, qëfar flet kjo, parim, si mas jush, për PDK-n, për shkak se, që sta dhe Berati, ka egzistu një propagandë tjilë për PDK-s, më njerë mas lufte, po sikur e harrun të ashtë ju këthyn prapa saj, pra edhe për njerëzve që si shdo është nështë ta me më marrë me atë qështje. Për tash është e mira që UDB-a u shëndru pak edhe në hajgare për gjenëratët e reja, së në shpesh baj postime për UDB-a në Facebook, si këndër përgjigje për këta njështë që halo e kanë si formë kërcënimi edhe si formë përgujimit njerëzve UDB-a, e unë e përshë që shumica njerëzve qeshin me këto akuza. Këto janë ka shumë fështira në dekadën e partë pas luftës, atër edhe njerëz të kanë hupi marzhë. Dekadën e vjetër. Kanë hupi marzhën në qytetë dhe janë kanë edhe të rezikun kur këta kanë akuzu njërin për lidhe me UDB-a. E ka përdorë për dykëja mas shumë dhe këta. Tash po e shëtë që ka njësë me radhu për shkak që nuk po ka efekt. Se në shumë interesant që parti tjera të zonë LDK dhe Vetëvendosje e i akuzu njërës për lidhe me shikun. E për dykëja i akuzu njërës për lidhe me UDB-a. Se shkën e të hapi tjetër që me i përmenë si armeç tjashtëm. Po tash edhe kjo akuza që e bojnë opozita, që e targetojnë dikant si agent i shikut, edhe kjo ka ra në ujë, përshkak që njerëzë pjo duke që shërake. Po mu, se janë bo këto, duke normale. Për vene balkanike, jo vetë Kosova, po se cili vene balkanik ka hjek mas luftës prej qytyne sene të zakonshme. Njerëzë që... Përrim, Zivoti e pa u problem pra këtë pjesin e trinjve
që në gjykimin e ti, pra nuk jenë aty për shkak vlerave që përfaqësojnë, ose zgjapin ndaj vlerë, e ndërkohë nuk u mund me këtë pjesën e vjetër. Sipas jush, a është problem të rit aktual PDK-s, apo kjo strukturë në fakt që është e vjetër, është e kompromentume për shkak se ka qenë pushtet, për shkak se kanë bajt funksione pej 2000-s, edhe kur s'kanë pas pushtet në fakt, politik kanë pas pushtet tjetër. Po tankon është përmendur kjo për shkak të gjeneratës vjetër apo PDK-s se ka pas në mojën e guhës fjalën parashutista, që kanë ardhur PDK më vonë edhe që parashutistat morën pozita të nova. Në bilek qysh ka me veti parashut. Gjithë këtë isha. E ke marrë parçont. Është një farë akuze që më i hop terren gjeneratës vjetër, që më thon vazhdon e runën ndikimin se po hjekun pej partisë parashutistët. Po më duket mu qesharakës të drejsa kur thu rinia po banë problem, atër duhet mi të regu me emë nëse kush janë personat e ri. Edhe pse e banë haloma qesharakë këtë fakt, është që gjenerata vjetër e ka kontrolin me nga partisë demokratike dhe me post njoj gjeneratës të rej për i me problem me të ndera, këta e këshin shkarku me njëherë mas dite. Po problemi unë që gjenerata e rej nuk ka si problemet moja që shko gjenerata vjetër dhe ta shka me ma shumë deklarative, se nëse ata për mërë këshën pas probleme, nëse këshën pa ma në PDK. Po kjo puna e reforma më nëna partijakë, në mënej që është njënë e pëjtë sanëm të përmendur në mas shumë të në skenën politike. Më më kujtuhet, LDK-ja para 10 vjetë, apo 12 vjetë, apo atë njësë reformat më nëna partijës të kohën e e qërem kryezio. Një kohë dhe Blerim Kuqi në pëtë në bëhë CEO. CEO të CEO të partijisë për mi u dhejsh reformat mrena LDK-s. Edhe që ka ndodhe si rezultat ato, Blerim Kuqi u largu për LDK-s, shkojnë në AK, nuk mujti CEO mi bo reformat, prapë se prapë i ki njerës të njajtë LDK, i ki Jakim Veliu në halo ato, i ki halo, i ki Haki Rugovën, i ki Nasër Rugovën edhe Nasër Osmanin si deputet të fuqeshëm në to fshatrat e qytetet për nga vinë. Qëtu që i ka ndështu që ato reformat kur këta kanë janë munu që publikun me josh me zbulimin e pozitav të rejo. Së njësë nuk e kanë ditë qka është një ceo një partijë dhe nuk kanë ditë ceo kujna i përshtatët ma shumë 2008 në kanë thonë LDK-ja ka të shku në rrugë drejtë. Ta shë ki PDK-n që pëdon me mashtru në shta elektoratin me fjallën dekada re. Dhe nuna nuk shë reformë thellë në momentin kër njerës të vjetë i ranë halovatë, kër në momentin kër njerës nuk largohën me emnat përveqëm edhe me uliru partija për tynë edhe me këshyrë se sa vota për fitën partija për ta. Se problemin bazik që ka tash pas largimit thoqit Kadri Veseli, ju që pëmëdhimit personalisht Kadri Veseli, po përflas për mënyrën e menajgjimit të partijës, problemin që i ki 10 njerës të PDK-s që në fakt, Veseli o ko dyshi i PDK-s në kohën e thoqit, po i ki edhe 10 tjerë që menojnë që janë ko dyshi, që nuk kanë respekt për autoritetin e Kadri Veseli, sa që shkojnë dhe rete ajo mja shkarkua dhe Baxhanau ku ndekë. Ti ki shumë dysha që eshë për filin ta. Unë eshë edhe në raset e reagimit publik, e ki Kadri Veselin që s'punët me mormosa, asë ndaj Gjavit Halitit, asë ndaj Samilo Shtakut, asë ndaj Adem Grabovcit. Ta janë ata dyshat e thoqit që kur takon me Veselin, ta bëjnë lavë se jo jam konon, jo jam konon ti. Ta menojnë që janë matë fëqeshëm se sa vetë kretori. Unë menoj që një list e mërës nëse largohen njerë që halon mi shmi një majnë me katët e fundit vendlindja thret, të thesit të vendlindja thret, si Gjavit Haliti, Ramiz Ladrovci, nuk mundet mu bëjnë dekoda rej, kur këta njerës halon nuk dihet se shka u bëjnë me miliona markat asoj kohë. Dërisa për të këja kohë të fëqeshëm Gjavit Halitin, Ladrovcin, edhe nasi media dhe shëqërit civile, edhe deputetet të në kohën kynë diskutime se ku i la Gjavit Halitit 8 milion marë, ka nësë pjopën përgjigja së i pytje kur, edhe Gjavit Halitit për unë fëqin në të në kohë, për të këja po thëtë penisëm dhe kodën e re, po me kanë penisëm edhe me Gjavitin. Dohet më largu njerës si Grabovci, dohet më largu njerës si edhe Besim Beqaj, edhe për shkak që Veselin do shta ka menu, mi largu njërës të thoqit për i partiz, duke mos që dhonë postë e ministrore, prapë se prapë, mos dhe të rupi thoqit që Besim Beqajt me gjithë post, për shkak të përfshirës ti të madhe në
afera korruptuese dhe tenderat më dhaje. Ai është që shihet që është politikan që ka shumë informata për mënyrën se që shka menagju PDK-ja me pjesën biznesore të partisë. Edhe nuk mujnë letësisht me hekë, dërisa Besim Beqaj ja kalon me informata të fsheta afarista dhe vetë, i shefit shikut, unë e shëtë si problem nana partisë. Njerës si Samilo Shtoku që nuk kontrolohen direkt për kryesisë, për nivellit qëndrore dhe për zotin Veselit, nuk mundet të Enver Hoxha dhe Kadri Veseli, me thonë a i më dheqë të partisë dhe e kemi një zyre ofër sheshit në qëndër dhe mas me posë kur fanë dikimi mbi dekë, kur eshe një luftë të papome në dërmjet Kamishit, në Redin Lushtokut e Sami Lushtokut. Dhe më thonë për dykëja të bastionet e vetë është në Skenderaj, Sami Lushtoku, në Redin Lushtoku, Kamishit. Në Drenas e ki në imbozja Ramiz Ladrovci, që ta shë ki Enver Hoxha në zavend kryetor të partisë, dhe i cili mundet me pozë veç menim personal për këtë punë, se nuk mundet me dhe i skjerën me thonë për shkëpi qëtësaj ata. Se nuk ka autoritetas me i thirën telefonë dhe me vetë qka u bëndë. Më thonë, këta vazhdojnë betejën më nga degve, pa i dhonë lëgari partijisë. Në allën tjetër i kje dhe aferat korruptive që momentin kër ka orët be kemi ashori me Nuredin Lushtokun, i kanë largu biznesmen të afrët me Sami Lushtokun dhe i kanë dhote ndera biznesmenve të afrë me Kamishë. A është Enver Hoxhaj që thëtë ka fillu me një prellë dhe marë si do të dekoda re edhe do të mënohet që të punë. Nuk e kokin dhe kemë problemi i sërbënzve, është problemi i kryetorit, fakt që qëto përdu me... Jo, Hoxhën e mora vetë si ilustrem, është problemi edhe i kryetorit edhe i zëvënz kryetorit. është problemi i kryesis që rënë Prishtinë edhe e cila nuk është ma e fuqeshme se sa njerës caktun që janë apërdej. E kemë Grabovcin, Halitin, Veçajn, Lushtokun, që janë ma të fuqeshme se sa vetë kryesia e për dukës. Me kanë përdën tim me bon reform, kush përdën me shkru që atë farë, se ta është dekoda re, unë besej që këta e shkrujnë edhe në letrë dhe konvertojnë PDF, në të sa regula se shka përfacen dekoda re. Po kush kom i zbatu, ato kanë mi zbatu qëta njerës, Naim Bozaj, Ladrovci, Kamishi, Grabovci, Gjavit Haliti. Edhe këta, atë që kanë me lezu, ato që ta kanë me postu në fanpage të Kadri Veselit ose të Enver Hoxhaj, regulat e përgjithshme dekodës të re. Zoti Hoti, apo fakt po eskivohet përgjësia kryetorit, duke fol në parim për çështje pa përmend Zoti Veseli. Në gjykimin tuaj, qysh po dhesh PDK-n Kadri Veseli? Shikoj, në politikë gjykohet me fakte. Nuk ka parti politike në nivel Kosovës që ka pas poste ministrore me pozicione të rinjëve më shumë se partia demokratike. Të tjerët janë larë nëshë. Qoftë në periudhë në Thaqit, qoftë në këtë periudhë, ne kemi pas ministrat më të rritë mund shumë. Edhe nuk, dhe më thëmë, veqës se kemi pas... Vetëm që se kemi pas... Dhe unë mendoj se këta ministra kanë qenë klientela a shefat. Kjo është problemi. Êshtë kjo djetë, mëna. Që të atështë zërmë e djetë, është diçka tjetër. Kjo është problemi thëmësori partijës demokratikë. Pra ministrat kanë qenë... është klientel e shefat. Edhe mund tjenë fundi klientel të shefave, ata kanë bërë një përzgjedhët të tjilë, por ata duhet të arritë suksesin e teren. Dhe kjo është në mendoj që një problem substancial që partija demokratike duhet ndalë dhe të shikoj me vetë vetër. Nuk është problemi këtu asë i ri, asë i vjetër. është problemi kush vendosë për presim. Vendosë të shti, kush vendosë? Kush ka vendosë me i thirë këta njështë? Po vishë, nuk mujna me thonë që Koroni edhe Abler Tajiri në matë këshisë se Naim Bozaj e Sami Lushtoku. Nuk e thash atë. Kuptimin e klientelizmi. Nuk e thash atë. Nuk e thash atë. Po fletë për këta gjenerotën e re. Jo, dëmën janë, në më flasë në kontumin e koncepteve filozofike. Këqeshën për cënë tipë o bësidësh, për logikën e komandantëve, që unë kam bësidu ma shumë zekret ju bashkë me sësjetës, se media, personalisht e marë matë këmë me kuptimin filozofikë më ka interesu. Jo personal, me emet përveqëm, se më ka interesu në qëfar procese për shkonat për ujem. Ajo është një logik tjetër, që është e pranishme, edhe nuk e më hona s'ku shatër. Une e shofatët si një logik e cila ka marë pushtetin prej malit, prej asaj që unë ka më zbrejtu edhe jam kështu. Ajo është njëra anë medalës, kjo është pjesën të rëmuse politika a fort, të cila
Do një herë më në pas sukses, do njës më në pas sukses, të u cekën shumë probleme. Në përflas kuptimin si komandant, në përflas kuptimin si biznesmena, sepse në se jo thujmë komandant, si biznesmena, si biznesmena, si biznesmena, në përka si biznesmena, është qështje, edhe kjo është një qështje tjetër, për cilën unë nuk kom argumente me ditë tash kush është biznesmen më i madh për këtë tri, por, ajo që unë e di, është që Partia Demokratike ka pas gjithmonë ministra të rinj. Dhe ministrat e rinj të Partisë Demokratike, qoftë në kohën e periudhës Thaçit, qoftë në periudhën e sotshme, nuk e kanë kriju atë që ju pe kërkoni. Për shumë prej tyre s'kan arritë të bëhen as deputet kur janë matë në vota. Një pe pohojmë këtë, mos e fundi fundit ministri dhe mund të mos ketë influencë partijake. Po ministri mund të drejtoj një dikaster në mënyrë profesionale, e cila realisht ja sheh hajrin gjithë shoqëria, jo vetëm partia, e pastaj jo i kthehet në vot. Me qenë i suksesshëm si ministër, është pak e pamundshme me mos me arrit me pas edhe mbështetje. Çështë e pacientëve të diskutojmë. Të lidhura dy. Çështë e pacientëve të diskutojmë, mendoj se nuk e lën. Çështë e punat e vota ja vjedh. Çështën të cilën po diskutojmë, unë mendoj se është një çështje shumë e ndihshme, se nuk më përgjigjet direkt për pyetjen. Për Kadri Veselin, pra, si ju duket juve se e ka udhëheq ai partin, pra, në këtë mandat, që po përmbyll mandatin e parë si sekretari i partisë. A konsideron ndonjë sukses ti, dështim, ose cilin konsideron dështimin më të madh ti? Unë mendoj se nga momenti kur Kadri Veseli ka marrë pushtetin, ka marrë pozicionin e Partisë Demokratike, deri në çastin të cilën po flasim, ai ka pak edhe shumë, ka shumë pak gjëra për të rëguar në kuptimin e arritjeve. Kjo është e vërtet. Shumë pak gjëra. Po shumë pak gjëra. Dhe më thonë, sepse nga kua kur është marrë pushteti, e dhe me sot, Partia Demokratike është të kurur, si parti politike. Dhe më thonë, ne nuk e kemi pushtetin, ne kemi më pak sot deputetët e tjera tjera. Por, pasit mirë një pushtetash, duhet jemi edhe real. Prej një kohës, kur realisht ishte pushtetin në Zotit Thaçi, ishte një lider shumë i fuqishëm, dhe është normale të ketë një rënje, sa do që pasarësi ti mund tjetë i fuqishëm, të ketë vizion e tjera tjera. Por, në mendoj se ne si Parti Demokratike jemi në pozicion më delikat se kaqë. Ne ka ardhë koha që në mënyrë shumë transmajte të ullëm të ndëgjem kritike në ratë parë, e para, dëgjimi i saj nuk ka pse të na bëjë nervoz, se kur të tjerët mund të na quajnë me lloj-lloj forma të ndryshme, është e drejta e tyre, as më tepër e mediave. Media ka këtë detyrë, analisti ka këtë detyrë. Por nëse ne jemi në politikë, kemi për detyrë të bindim popullin se ne në proceset të cilat duhet t'i marrim, duhet t'i zëjmë këto procese. Partia Demokratike nuk mund thuhet se nuk ju ka dhënë pozicione gjeneratave të reja, kur na realisht kemi kriju vazhdimisht gjenerata të reja. Dhe tash ti duhet pyesësh, gjenerata të reja të cilat i ke bërë ministra, deputet, kryetar partish, çfarë kanë qenë? Pas ke marrë ritëm me gjenerata të reja. Edhe jo absolutisht ka marrë ritëm. Po unë mendoj se Partia Demokratike duhet ta merr gjeneratën e reja të ditur. Në një veçari në tretë, nuk mund të marrim klientelë, do të marrim gjeneratë pa ditur, më fal. Ky është një problem. Në rëndin lushtokun ministër. Jo, unë po flas për gjeneratën e re, jo, po flas për gjeneratën e re. Ne kemi folur që 18 vjet për çfarë vitin, edhe kot flasim sot. Unë si parti kam interes të flas për problemet që mendoj që do të zgjidhin problemet e Partisë Demokratike. Një njeri sot PDK-s, pikërisht qeverisë. Pse duhet të bashkohet një njeri bukur shumë këtë qeverisë? Pse duhet një njeri të bashkohet Partisë Demokratike, në qoftë se Partia Demokratike që 10 vjet ka ministra të ri dhe s'po krijojnë dot hapësirë për martrit? A janë çapajtuar me rrezën për dallim prej parimit është qëre, ne për Adem Grabovcin, për Gjavit Halitin, për Sami Lushtokun, për gjithë këtë gjeneratën e vjetër, na i dim standardet, pra dihet mënyra veprimit të ne. Nuk kanë ndryshu kur gjo, 599-ës dhe i tash, Sami i bjen votat e drenicës, këtë tjetëri të azom Gjaviti ka klonin e pejes, Adem Grabovci pjesë e klonit, për që tash prishën për shkak një, ku me ditë një diçka tjetër, pra këtë kjo është e normale. Unë i gjykoj Uronin, Abelardin edhe Blerondin, kur ja përgdhelin sedrën Kadri Veselit, duke qenë të, si më thonë, me studime superiore në Harvardet e poshtë, kur Kadri Veseli e thirë një gazetar në telefon, përdur gju të rrugës, edhe këta turën ndaj medjave. Pra, që kjo është se, këja gjenerata vjetër në spres që e kuptojnë qëtë problem, pra nuk presi ata, du të mi thonë Kadris, hej, nuk bënë. Ironikisht, unë e mënoj që nashta qëtat vjetër t'i kanë thonë, e këta tritë si kanë thonë.
Pra mënyra dështimi PDKS dhe dështimi... Në fakt, asë një pitë vjetërim nuk reaguar. Asë një pitë vjetërim s'ka reagu. Asë një pitë të ne, që të mështem këna pasë dhe par telefonate pozitive në kuptimin që ka gabu kadria me qëta. Pra këna pasë për generatës vjetërim ma shumë djemë abëdhin o gabimi kadris kjo, po eta generata e re, disa për cilëve dhe komunikova, thashtë s'pjo vje marra, si më thonë, nësë pëdini ju kulturën elementarët, komunikimit me media, që kryetarës zguzo me thirë kërkan telefonë dhe mi thonë, ja u bëjmë kështu, kështu, pra dështimi për dëkes është, se tash kërë shetë që generatë të re, që ta pëdojnë me qeverisë venin, me mentalitetin e një generate të shekullit kalumë, që kjo është për piklim, se pritjet e minja për uronin janë shumë matë nërta se për gjavit halitin, do duhej me qenë, ose për Adem Grabovcin, ose për atë tjetërin. Mirë për fatë këtësisht, këta përshëndrohen ma shumë në vegla, janë se gjaviti e Samia, këta dini farbaz dhe kanë të vetën, e din që i ka votat, e një me nuk ja, si me thonë, mas të përdojë gjuhë në Baton Haxhiut, në emision atje, nuk e, e kishë për një farfraze që kishë pas përdojë, diqka. Po, kur është të promë? Ja, në Vision Plus. Po, dynet ma heret. Edhe këta nuk ja, si me thonë, nuk e marrin shumë konsiderat, kadrive selin nuk e konsiderojnë, si me thonë, superior, ose fjale a fundit mërëna partijës. Ndijen më të barabart. Ndijen më të barabart. A generata e rekt, ta janë këta që tash po besoj që ta jenë i qertë që do të agoshdojnë partijënë, do të mbojnë në vend që me, si me thonë, me primë, me ndime, dhe Zoti Veseli mi ndije, këta pëndohë dhe kunder ta. Zoti Veseli pi prinë, edhe këta vetëm pja përgdejlin sejderën. Pra ndaj kjo që pëthë të regja, absolutisht, apëdin, generata e re, unë e pritit i kam për këta, jo për generatën vjetë. Dhe ku problemi maj malë? Nuk është të emnat e përveçmë generatës të rej, po ta është të marrëm shambull një drejtëri sukses të shumini banke në Kosovë, dhe në mu antërsu në PDK, dhe në momentin e parë komu nëse jenë kandidat për deputet, komu balafaqu me problemet e këti lojt. Dikush komu i thonë që rruju se këta të socin do t'i vjetë votat në këtë komun apo në atë komun. Do më thonë, që shkimi binti njerës të sukses shumë jashtë PDK, jashtë skenës politike, me ardhë me kandidu për deputet të PDK-s, kur e ki një grupë të madhë bandit të shtrim në për se cilën dek të partijës, edhe cilët i friksojnë njerës të mirë për mu antarësu në PDK. Dhe se cilë i pej njerësve të PDK-s, kom ju thonë, qytyn e dhe të emna vrujo se këta të sosin të të vjedhë. Qëta 5 emna mujnë me të kërsnu, qëta 6 emna të lypin të ndera. Edhe aj, normalisht të të okej, onë nuk pelon punën time në sistem bankor edhe s'po antërsohë me ishë në parti. Dhe dhe që kë grupi i banditve, grupet e mdojat banditve mrena për dykës, ta i friksojnë njerës të tjerë tri që janë jashtë parti. Se dukosh për gjenerotës të tre, unë e pranoj që mund me bërë ka punë. Ta është 5 janë të mirë gjenerotës të tre, 6 janë të këshe, dukosh bleron dhe ato e ban i status për në gut, i ban 10 gabime, po nuk është bleron të që i tut njështë për me ardhë mërëna PDK-s. Nuk janë qëta gjenerata re që i friksojnë njështë ka nuk janë PDK-s. Në më thërë problemin PDK-ja ka me aderime. Kanë ka me binë PDK-ja qëta shme aderu. Nëse për i me përdojnë me bënë dekatë re. Problemi është që gjenerata re e unë ma friksu zë së qërë re. Kja që është parimi, më ndoj që kjo është të shetë thelpsore. Po para se me darë për këto, disha me thonë një dy fjalë për këtë. Unë ndoj që ka qenë një veprimi ngutëshëm i Zotit Veseli në raport me mediat. Naturisht në si politikanë dhe mund pojmë gabimet të tjela dhe ma mirë ne duhet me kotë pranojmë që po, pojmë gabimet të tjela ndo njerë me mediat, me mund nëzemi ndo njerë, jemi njerësu kër ju, kemi emocion, sepse figura publike shpesher goditët dhe padritësisht, më thonë drejtën. Jo të gjitha figurat politike mund goditën. Edhe Zoti Veseli ka pas një ditë jo të mirë, kisha me thonë. Sepse ju e dini se Zotit, ta që tu t'jemi edhe real, Zotit Veseli është një prej figurave që kujti dhe mbarkin Kosovë, thot i ka fojë e taj. Me një farë mënyre, është bërë një kujdestari t'il, edhe ta që një njeri i t'il në momentet caktuar, edhe mund të ketë pak, më pak durim në raport me gazetarët. Nuk është që Zotit Veseli nuk e din që media realisht ka të drejt gjithmonë, sepse ajo ka të drejtën se pesha e fjallës e dire. Realisht në ndimon gjithë njerë. Ju në ndimoni realisht neve të fitojnë. Pse është kas nervoz Zoti Veseli? Po, përshkak se ka tashë një kohë. Jo, vetëm se përdu me opë edhe diskutimin pak ma gjërë se sa për PDK-së. Shumë bukën. Kjo ndështë... A është fori përshkak se
është një kryeministër që ka ardhë aty edhe me votat të PDK si partneri madhë. Ta shë nuk du të amë duper. Aj nuk po arrinë të menagjëj, pra si që është pretendu. A është përshkak taksës, a është përshkak gjykatës speciale, a o përshkak temës ndarjes që është hapri Zotit Thaqi edhe që Zotit Veseli ishte komplet jashtë kësaj. Pra, pëse është nërvëz, Zotit Veseli, pëse është nërvëz PDK? Edhe kjo është një pyetje që ne duhet të tashë. Ndoshta unë nuk i kisha konfizuar këto nervoz, por realisht është një shqetësim e rrëth mendimit të ti që ajo vijet re në një formë së një formë tila që ndo njëherë mund të ketë ndo një pasoj të publiket, ndo një gabimi në raport me mediat, por na duhet t'jemi edhe shumë real, për shumë Zoti Veseli, jo vetëm që është i lidhur në mënyrë shumë korrekte edhe me djumin juj, po edhe me Beratin edhe me... Dhe nuk e besoj që Zoti Veseli vërtet mendon diçka, sepse njohim që 18 vjet. Sot Kosovës edhe një fëmijë më i vogël nuk i tutet kërkuaj. Të le tash ti jesh komandant, desh kushdo që ti jesh. Kosova, sidoqoftë, me të gjitha dobësitë e veta, i ka dhënë mundësi që njerëzit pas luftës ti krijojnë edhe unët e veta dhe ta krijojnë perspektive në vetë. Por kjo që tha pse? Natyrisht që Zoti Veseli ka një pozitë shumë të vështirë. Ne unë i përmenda disa prej çështjeve për cilat e para Zoti Veseli ka pas një vështirë sepse e ka marr partinë pas një pozicioni ku ka qenë kulmi i arritjes më të madhe e Partisë Demokratike. Për një njeriu i cili e ka marrë mirë fuqishëm si lider për shumë vite. Dhe është normale, është në logjikë, në konceptit filozofik, në gjëra të tilla kur ta merr dikush tjetër. Për shembull, shkoni ju për presingut. Vjen dikush tjetër, sa do i mirë që tjetër ai. Ai do të shkojë në kohë dresa, do të mund ta bije në rregull procesin të cilin juve që keni adaptuar dhe keni pushtuar me një opinionin me atë që ju e plasoni. Po shkon për presing. Po fjala e vjet, e mora në kuptimin shumë të thjeshtë, edhe kjo është e thjeshtë. Po frontal. Po, është shumë qëllim. E para, e dyta, mendoj që Kadri Veseli ka pas një pafatësi shumë keqe në dy nominimet për kryeministër. Prandaj edhe ky i treti, unë nuk ja kam thonë se s'kam pas kohë të takojmë, por unë mendoj se vlen të thuhet publikisht se duhet ndalemi nga fakti se ai do të jesh kryeminist, do të shpallim kryeminist, secili djalë i partisë ose vajzë që quhet mëngjes aty, thotë unë ai është kryeminist i nardhë dhe gjëra të tjera. Kosova ka shkuar më lart se këto procese e budallafte. Ne duhet të kthehemi se esencialisht do t'i ofrojmë ta bindim parimin që pritet po të kjo nuk është e panditëve. Ne kemi njerëz që kanë luftuar, kemi dobësi, po jemi këta që jemi. Nuk bindet një herë, do ta bindim edhe një herë tjetër, edhe një herë tjetër, edhe një herë tjetër. Fundi-fundit Kosova ja ka gjykatat e veta dhe të ornolet veprojnë ato. Nuk janë ato se fundi-fundit drejtësia në Kosovë s'ka qenë vetëm duart e vendorëve. Ju jeni dëshmitar që drejtësia në Kosovë e kanë pas ekskluzivisht faktorë ndërkombëtare, një kohë ka pas Bashkimi Evropian. Tash në qoftë se kanë qenë të gjitha të vërteta ato që i thot parimi, çfarë ka ndodhur me të drejtën e Bashkimit Evropian? Pse s'ka vepruar ajo? E ka pas atë drejtë. Teorikisht po flas, apo kupton, se nuk është fjalë vetëm për sot. Se nuk mundet Bashkimi Evropian me thonë ka korrupsion në Kosovë, ndërkohë që e ka pas këtë kompetencën e mundshme ta vënë në pranga prej presidentit dhe njërin më të thjeshtë. Ajo dashtë dhe ka pas kompetencë, ka pas policinë, gjykatën, prokurorinë, ka pas mbështetjen ligjore, ka pas gjitha gjërat. Edhe u dashtë ta kryej punën e vetë. E jo të përfundojmë në fund, pastaj të themi, okay. Të gjithë së bashku, se ishte një çështje që na ndihmoi shumë. Ka fundi. Po, desha me dalë te vetë Zoti Veseli. Edhe te Zoti Veseli. Ve Zoti Veseli u mandatu dy herë si kryeministër, u detyru për hir të partisë, për hir të gjitha rrethanave të heq dorë. Kjo ishte një çështje që atij kushtoi shumë, sepse praktikisht nismën të cilën ai e pati gjithë energjinë e madhe për të treguar se unë vërtet du ta kem një rast për ta drejtuar pozicionin e kryeministrit dhe dita bëj këtë punë, ju morë në dy rast të tjera. Tashi duhet jemi shumë të kujdesshëm. Absolut pajtohem se gjenerata e re është shpresa, sepse është në kuptimin e gjitha gjëra, por gjenerata e re ka misionet e veta. Nuk mundem unë 20 vjeçar me thonë, ti që me bën ndryshime politike, sa aja lasë dina bëtësën, më falë. Politika kërkun bëhet, nuk bëhet për gjeneratave të reja. Gjenerata e re, mas pajdu ta ketë hapsiren, e vetë, për të krijuar mundësitë e veta dhe të realizuar shpresat, së është banalizuar deri në fund, jo për të punësuar. Çështja e punësimit është si thuar stadi më i ulët i një shanse që jepet një njeri në mi vjeçarin e tretë. Sot gjenerata e re do ta ketë mundësinë të mirret me studime, të avancoj vlerat e veta, të mirret me ndërmarrësi, të krijoj raporte të tilla biznesore, ekonomike, tregtare e tjera të cilat e tekalojnë aspektin e një punimi, një punësimi klasik sa për të marrë një rrok, se për atë arsye ne sot në Kosovë nuk kemi edhe okay. Ne ikim. Me fjalë tjera, Kadri Veseli ka në një kohë kur ai duhet të ulet shumë seriozisht e para, ta ndëgjojmë kritikën,
edhe prej atyre që na thonë shumë të pa drejtë, dushta një herë dhe fuqishëm, ne duhet, ne kemi nevojë ta ndëgjojmë atë edhe të mirëmi vesh, edhe të duhet mirëmi vesh. Kush është për të shkuar në televizion, duhet të shkojnë në televizion. Kush është për të bërë, për të shkruar, duhet të shkruaj. Këto punë beratë janë ndonë para 3500 vjetë. Do një ndo, kush din të shkoj atje me folë në otë, në të shkoj me otë. Sepse në politikë është ti duhet të bindish njeri unë që ata e votët. Jo, për otë keni ma shumë. Me përmbyllë me beratin, fakt, pëse është që kjo nervoz, pra e PDK-s edhe Zotit Veseli, është për shkak Tramuça Radinajt, për shkak taksës, për shkak dialogut, për shkak Zotit Thaçi, ku është problemi, pra çka nuk po shkon që ata e në gjendje mu lëndu ka shletësisht edhe prej... Mëne që shumë faktor janë që e nervozojnë një parti politike dhe një kryetarë saj. Ta është zyrtarisht në e kemë liderët koalicionit Katër Veselin. Ajo është shefi i koalicionit në aspektin zyrtarë. Gjanë që poshije që nuk është lideri i këti koalicioni. Në nënë tjetër, e kemë te puna e temës taksës, se kjo bota është edhe citat të fani, e kemë thoqen edhe pacullin që janë të parafërët, Haradinën e kemë këndër dhe e ki liderin e koalicionit me Limajnë që nuk janë të ditë që farminimi kanë. Ta po getë kur të kohën njënë me tjetërën e vesin, njënë i tjetërën që po modë me neve. Kështu që e ki një koalicion që këta se cilë e veç dolin edhe në parafushot gjithore. Del Limaj atje me Bluz Nismës në Ferizaj, del Haradinaj në Kaçanek atje, del Veseli në Mitrovist. Dhe më thonë është një koalicion që asë njënë nuk i besë tjetërit, ne Katri Veseli që zyrtarisht është lider koalicionit dhe ne Ramush Radina që është kryeministër që ta kanë përplasje nërmjet veti se cilën është shefi i koalicionit. Besë nashta Veseli ka besu që Haradinaj ka me mirë kuptu faktin që ja ka lëshu postin e kryeministrit, më nominu për këtë post edhe ka me mirë kuptu si lider koalicionit. Po tash Haradina këto nuk për mirë kuptan si lider koalicionit, e kalon anash, e kalon dësh, që shukon edhe si zavend si thoqet, dhe tash këtu bërën edhe po besaj nervoza e tina si lider politik, dhe është pak saj quditshme, se që ka ndohë nashta tek kryesia partis, nashta për herë të pare kem një lider koalicionit, një kryetor të partis të madhe që nuk ka tem të madhe që është ty në për para. Nëse Haradina identifikuat me taksën, tha që identifikuat me ndryshimin e kufeve, Katri Veseli nuk identifikuat me kur gja heqë. Tu mund për posë që shpesh po bojmë ajgore, po bojmë ajgore në Facebook që po identifikuat me sektorin IT-së. To, kjoze ka morë dhe një qmim për këtë... A berat, në politikë duhet të dagodasi shumë të që duhet. S'ka ka uzë, është totalisht fluid. Një prej qështje dhe thelpsore. E para, pajtona me parimin, nuk ka partner, PDK nuk ka partner për momentin, kanë prit që zotin Haradinaj do të menagjojnë, po zotin Haradinaj nuk ka dalë si Isa Mustafa. Edhe fatkecisht kanali po shkon tash Knena, pra nëse me koalicion me Isa Mustafën, PDK përfiton të, sepse turpi ishte mbi LDK-n që është në koalicion me këta. Në rastin e zotit Haradinaj, zotit Haradinaj e përfiton, se e ka rok një kauz, PDK e në munges partnerve nuk është aja që mundet me rëzua Aken, sepse qka me bonë nëse rëzuj, nështë si me tonë shprej sa fundit, për ta ishte Akeja, sepse kërkush tjetër për momentin nuk futet në koalicion me ta. Edhe pika të tretë janë sondazhet nuk janë të mira për PDK-n, pra sondazhet edhe të NDI-t edhe sondazhet tjera sigurisht brendshme, nuk është e para, dyta, jo se jo, po s'dija është edhe e treta si subjekt politik, e tema 4 ndështë amare nësishme është Tribunali Special. Tribunali Special, pa dash me para gjyku, po Tribunali Special është një frike madhe, pra frike, jo pëse ndështa, a kanë bo, a s'kanë bo, është mua be tjetër. Po që do të ketë akta akuza, do të ketë akta akuza. E ka rëzikë që do të ketë akta akuza që jo pëse do t'i marrin dikan, po që do t'a përqojnë partin. Sëpse gjitha burimet po flasin që njerës kryesur të në matafërmit po flasin këndër njën i tjetër, po bashkëpunujnë me tribunalin special. Pra ka nervus të mrenshme. E kjo për PDK-n është diçka e re në kuptimin negativ, pra është një goditje e madhe. Që ta shkanë punë me shpiuna për i me. Absolutisht. Do është avë në kësha me thonë një fjallë ku, se ajo ishte e bukër që e njësi po, që e njësi parimi, dhe me thonë, pa varsishtë se nuk u pajtu më shumë qka po, ti du të kesh një kaus, një frim. Pe marim Parisi. Zoti Veseli është kryetari koalicion. Zoti Veseli nuk duhet shkoj në Paris pa opozitën, pa LDK-n.
e para, e dyta. Zoti Veseli duhet ta gjejë mënyrën si ta merrë dhe kënë me vete. Për çështjen e dialogut, për çështjen e vizave dhe për çështjet madhore. Zoti Veseli ka potencial të mjaftueshëm brenda Partisë Demokratike për ta këshilluar atë se si ai mund t'i arrijë këto gjëra që i përmendi Parimi, që ai realisht është shefi koalicionit, ndërkohë që dikush tjetër i merr meritat. Unë mendoj se Zoti Veseli ka këtë potencial, duhet ta gjejë brenda Partisë Demokratike dhe duhet ta fuqizojë dhe ta kthejë në votë. Zoti Odi, faleminderit që keni qenë sonë në presion. Faleminderit gjithashtu. Faleminderit.